Akrepi, kariera. Qëndroni të mençur, por nuk duhet të shprehni për mençurinë që keni. Prisni një komo të përshtatshme e cila mund të jetë për të treguar idetë tuaja dhe për të shprehur kundërshtimet tuaja, ndërkohë që duhet të siguroheni që keni njerëz në favorin dhe anën tuaj. Jeni të pavarur në çdo punë të botën profesionale, por në përgjithësi suksesi varet gjithmonë nga puna në grup, ndaj afrohuni me anëtarët e tjerë të ekipit me të cilët keni komunikimin më të mirë. Shëndeti. Në sferën e shëndetit, akrepat mund të kenë probleme shëndetësore që lidhen me stresin e periudhën e kaluar, pikërisht kur vendosin të pushojnë. Thjesht do të thotë që keni nevojë 2 herë më shumë për relaksim dhe pushim, nga sa keni menduar dhe patjetër të vlerësoni dhe ta zbatoni këtë kërkesë të trupit tuaj. Dashuria. Akrepat e lirë do të dalin nga kalaja e tyre, dashuria e jetës, e cila nuk do të shfaqet para derës tuaj si në filma, e ndërsa duhet mendoni se çdo gjë që është e pamundur duhet përpiqet të vlerësohet me probabilitetin që një gjë e tillë të ndodhë. Koha kalon dhe njerëzit do të argëtohen, ndërsa disa zemra thyen. Mos e përçmoni dramën, por bashkohuni si pjesëmarrës të cilët do të bëni çmos për të zhvilluar skenarin tuaj të romancës.